Në prag të referendumit në Shkupër aktualizohen reagimet ndaj marrëveshjes për emrin në Athinë. Lideri i partisë së koalicionit qeveritar, Grekët e Pavarur, Panos Kamenos, u zotua si do të bëjë çmos që marrëveshja për emrin të mos vinë në rendite në kuvendin grek. Nëse megjithatë kjo ndodh, Kamenos u kërcënua si do të braktisë koalicionin qeveritar. Unë tashmë një kohë të gjatë publikisht jam obliguar për një çështje dhe kjo nuk ka ndryshuar e as që do të ndryshojë. Ne nuk do të marrim pjesë në qeverinë që do të sjellë në kuvend këtë marrëveshje, që do të thotë se do ta tërheqim besimin për qeverinë, u shpreh Panos Kamenos, Grekët e Pavarur. Zëdhënësi i qeverisë Dimitris Tsenakopoulos i kundërpërgjigj se marrëveshja e Prespës do të ratifikohet me shumicë votash në kuvendin grek, madje sa po Shkupi të mbarojë me referendumin dhe ndryshimet kushtetuese. Pozita e Kamenosit në raport me marrëveshjen është e njohur, kjo nuk është diçka e pathënë, por jam i bindur se në këtë moment ekzistojnë korrelacione politike në kuvendin grek për ratifikimin e marrëveshjes dhe kjo do të tregohet kur të vihet në rendite dhe kur të votohet, theksoi Dimitris Tsenakopoulos, zëdhënës i qeverisë greke. Ministri i jashtëm grek Nikos Kotsias nga ana tjetër hodhi poshtë akuzat e liderit të demokracisë re opozitare Mitsotakis, duke thënë se qeveria aktuale nuk është e para që ka njohur gjuhën maqedonase, por se këtë gjë e kanë bërë qeveritë më parshme kohë më parë.